Ky emër nuk ka nevojë për prezantim, rikthehet këtë diel. Rovena Stefa është emri i radhës që zbulon gjithçka nga jeta e saj. Fëmijëria, raporti me familjen e kolegët, e po ashtu, historia e dashurisë që u komentua gjithandej. Përmbledhje e një situate plot me dashuri, por me vuajtje njëkohësisht. Nuk sulmoj dikë. Më thënë, unë mbroj vetë vetën time, mbroj vlerat e mia dhe të familjes time. Nuk e di edhe se si është të kesh vëlla, realisht. Kush e din, në ato vite, muzika nuk është paguar absolutisht. Do njëherë edhe thjesht kur këndoj do një këngë, për shumë që babi e ka qejf, ose këshu shikon me sytë lumëturuar. Këngët e mia si Mali, Burt Martuar, Dasma, këto janë këngë që dëgjohen akoma. Në fillimet kanë qenë shumë të lidhura ngushtë me estradën, sepse ne shkonim nëpër koncerte, udhëtonim bashk, kanë qenë disa koncerte që bëheshin diasporë, kur ne një autobus për shkak kemi qenë shumë këngëtar bashk. Më ka puthur mbrapa sken, më ka thonë wow, çfarë interpretive, dhe tani më ka votu 0 pik. S'm kanë transmetuar asnjë këngë me vite me tor, asnjë këngë. Vite me radhë, do të thonë thjesht hakmarrje. Ti që të arrish këtu do bësh këtë gjë. Edhe unë nuk e bëj dot atë gjë. Biznesmeni misterioz, për shkak. As kam përmend që unë jam lidhje me një biznesmen, as diku nuk ka provë që kam unë me këtë biznesmen, në qovë se kanë lafe, le t'i nxjerrin me fakte, se atëherë çka e dallon një gazetë apo një portal nga një kafene lagjeje. Mos e humbisni, ky emër nuk ka nevojë për prezantim, me Artan Telakun, të dielën në ora 20:10 në RTV Dukagjini.